Dy banisë në fshatin Valere të Rrethit dhe Gjirokastës janë përmbytur mes natën e sotme duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Shirat e rrëmbyeshëm për gjatë 24 orëve të fundit kanë sjellë anomali të theksuar në fshatin Fushor rreth 5 kilometra në lindje të qytetit Gjirokastës. Kanali i kullimit të ujrave të bardha ka rritur nivelin e prurive nga kodra e Shëndridhës, çka është përcjell direkt në godinë e Dykaçe aty ku banojnë familjet Goci dhe Sheu. Pronarët e këtyre dy banesave përdhesër, fejnë ngjarjen e cila ka shkaktuar atyre dëme të konsiderueshme në orën ditë shtëpiake. Si ishe këtu spaqje fare, unë po shohin këtu që është bërë plashka, është kardu lumi këte në lumi, blokoj urën, edhe ja hipi për sipër. E radhën e parë, po e hapi e i kretari komunës urën, po rashi më shumë tani, e blokoj pra më. Mbi të urdunjaja këtu, shtë shikoj, të ve ulirimën. Të tëra plashka e pastruan, kemi që në 10 të darkës, që një më 10 të darkës. Je, shtëpjet, le e ma vri, punoj një jetë të tërë i humbi tërë shtëpje. Humbi tërë plashka, gjuna i madhë. Venja një aksident i madhë, që një aksident i madhë. Nuk dim së se... Ku në surë gula rruga, shdo bëjmë për shtëpinë tonë këtu ata. Këtë lafë e kotë, të flasën lafë e bukra, që të themi, unë bytë, e koma ku do në bytë emi. Rruga është, po jo të bëjmë shiu, po shiu ka njerët, ka të blokojt e pa njerë, dy erë, tre erë, që të themi, kotë, më themi, shiu që të doli kotë, ka latë rinë për jashtë, halë gjena ka zene dhe kotë, që të themi. Unë flea gjumë, edhe dë gjova shiu që bëjmë të shumë shi, unë grita kur sho, kishtë arë një qikuj, atje në dhuma. Unë grita, erda këtu të dera, doja të vje një rrugis të dera, këshu se fusë të ujë. Edhe i vura kratë kështu, një metro ishte atje jashtë, i dha një dere, se hape dere, edhe unë bjuta. Hapa të dere një jashtë, me pastaj që i kunë që jashtë ujë. Të tera, jashtë, shikoj, të tera. Shikoj do lapët të ti, qëtë me bartë. Tani sa po i kam bërë një 2-3 muaj ka. Nga ana tjetër vet komuna Lungjëri përmes kryetarit të saj kanë premtuar mbështetje financiare për rastin e fjalë. Unë personalisht me të marrë vesh ngjarjen brëmë, në 12-10 minuta kam marrë në vend ngjarjen. E pash është një fatkeqësi natyrore, pas atij shtrëngatet shiu që ra, siç e shikoni, ka dalë proj, ka bllokuar tombinët dhe uji e arriti që përmbyty këto tre familje që si që shikoni njëra për i tyre është më në rrezik. Me njëherë ne do të marim masa, do të ngrem grupin e punës për të vlerësuar dëmet materialet e këture familjeve, do të bëjmë pastrimin e tombinëve dhe do të normalizojmë gjendjen sa më shpejt. Kuptojë, do të jemi gjithmonë pranë këture familjeve, dëmi do të shpërblehet, nuk diskutohet, sa do këtë jetë dhe këtu janë fatkeqësi natyrore, kuptohet që ndodhin kudo. Ne jemi shumë të shqetësuar, si shikoni gjithë stafi komunës është sot këtu në vendngjarje dhe do të stabilizojmë situatën sa më shpejt. Ndërkaq shtabi emergjencave civile në prefekturën e Gjirokastës po analizon situatën në terren duke verifikuar dhe pasojat konkrete. Për krahun emergjencave civile, institucioni prefektit të Gjirokastës për mbytyje dy banesave ka ardhur si pasojë bllokimit të tombimeve në rrjetin e ujrave të bardha pranë rrugës kryesore. Gjatë 24 orëve të fundit ka rarë një sasi e madhe rreshe shiu. Kjo për efekt edhe të periudhës që jemi, priten janë gjëra që priten, ajo që nuk mund t'i falet drejtuesve të komunitetit në zonë është mosmarrja e masave e shkarkurseve të ujrave. Dhe më konkretisht me qenë Valere, kjo që ka ndodhur këtu është thjesht si rezultati pa kujdesisë në mbajtjen nga dëshmëritë të shkarkurseve të ujrave. Gjithsesi, me ndërhyrjen e urgjente të mbrojtshme të forcave të policisë dhe të zjarfikseve të prefekturës, u bë mundur që të evitoheshin pasoja ekstreme dhe të ketë vetëm një sasi të konsiderueshme dëme materiale. 24 orë të fundit në Gjirokastës rreshtit ka krijuar probleme jo vetëm në Valare, por edhe në fshatat e tjera të qarkut. Më problematike situata paraqitet në aksin rural të Pelen Kurvelesh.